Lajmi kryesor në mediat serbe sot është se SBA ka nisur sanksionet politike ndaj Kosovës si pasojë rezistencës së Albin Kurtit për të firmosur asociacionin e komunave me shumicë serbe. Gazeta Veçernje Novosti ka hapur gazetën me lajmin se SBA ka lobuar që të bllokohet aplikimi i Kosovës për antarësim në Këshillin e Evropës. E sipas Novostit, ky është vetëm fillimi. E përditshmja e Beogradit, një media afërkishës ortodokse serbe dhe qarqeve nacionaliste, thekson se SBA-ve tre shtete të rëndësishme të BE-s kanë bllokuar aplikimin e qeverisë së Kosovës në Strasburg. Sipas Novostit, sot Këshilli i Ministrave të Këshillit të Evropës e kanë nxjerr jashtë rendit të ditës aplikimin e qeverisë së Kosovës. Për shkak të refuzimit të tij për të formuar Unionin e Komunave Serbe, kryeministri i Kosovës Albin Kurti mori goditjen e parë të rënd me insistimin e padronit më të fortë të pavarësisë së Kosovës, Washingtonit, shkruan Veçernje Novosti. Sipas saj, SBA-ve tre shtete të BE-s kërkuan nga disa vende anëtare të Këshillit të Evropës që çështjen e antarësimit të Kosovës në këtë organizatë të mos e fusin në agjendën e Komitetit të Ministrave të Këshillit të Evropës, i cili mlidhet çdo të mërkurë derisa Prishtina të tregojë konstruktivitet. Sa të vërteta ka në lajmin e gazetës serbe? A ka realisht një ndikim amerikan në këtë vendim të Këshillit të Evropës, i cili mund të quhet sinjal, por jo zhvillim thelbësor? Veçernje Novosti shkon më tej në lajmin e saj ku thotë se SBA ka rënë dakord për këtë qëndrim me Italinë, Francën dhe Gjermaninë, praktikisht shtetet më të rëndësishme të Bashkimit Evropian. E ky është një sinjal i rëndë, madje i frikshëm, nëse i referohemi edhe një mesazhi që ambasadori i Kosovës në SBA i dërgoi Prishtinës pas takimit me drejtorin e Ballkanit në departamentin e shtetit. Mesazhi i dhënë nga ambasadori Dugol u publikuan në Gazetën Nacionale të Berat Buzhalës, por që deri më sot nuk është përgënjeshtruar. E marrë në këtë aspekt, pra nga mos përgënjeshtrimi, zyrtari Dash është shprehur se SBA nuk mund vijojë më që të rrezikojë ushtarët e saj që të mbrojnë kufit e Kosovës kur ky shtet nuk ka vullnet për të ecur përpara në pavarësinë e tij. Një mesazh logjik, si ka mundësi që Kosova apo qytetarët e saj kërkojnë miradina e pretendime ndërkohë që nuk kanë investuar për të mbrojtur tërësinë territoriale? Mesazhi i Ilir Dugollit sigurisht është më i rëndë se ai shkrimi që sjell sot Novosti, por në thelb flet për ndalimin e fjalëve dhe nisjen e veprave ndëshkuese ndaj Kosovës. Për mediat e Kosovës, SBA ka dhënë një prononcim për çështjen e aplikimit në Këshillin e Evropës, ku as nuk e mohon as nuk e pohon. Gazeta Nacionale e Prishtinës shkruan për këtë çështje. Në një përgjigje për Nacionalen, zëdhënësja Catherine Judd nuk ka dhënë shumë detaje rreth korrespondencës së pretenduar diplomatike. Megjithatë, ajo e ka bërë të qartë se pozicioni i SBA-s për asociacionin është i mirënjohur, sidomos pas opinionit përbashkët të këshilltarit Derek Chollet dhe emisarit Gabriel Escobar. Pozicioni i SBA-ve është i mirënjohur, siç kanë theksuar dje këshilltari Derek Chollet dhe zëvendës asistent sekretari i shtetit Gabriel Escobar në opinionin e tyre të përbashkët. Koha për formimin e asociacionit komunave me shumicë serbe është tani. Për tek saj ne nuk mund komentojmë mbi korrespondencën e pretenduar diplomatike, thuhet në përgjigjen e tyre. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.